Specialisti bashkisë Elbasanit, 44 vjeçari Gentian Duka, ishte objektivi një kontrolli nga policia pas informacioneve që kishte siguruar se i posedonte armë zjarri dhe municione në banesën e tij. Në kuadër të operacionit të koduar Kral, policia kontrolloi banesën e 44 vjeçari Duka në lagjen Visarion Çuvani në Elbasan, ku konstatoi se ai kishte kthyer atë në një depo të vogël armatimi. Në banesën e 44 vjeçarit, i cili u vu në pranga, u sekuestrua një armë zjarri Kalashnikov, një pur sportive me dy lbi, rreth 500 copë fishek luftarak për pistolet Kalashnikov dhe mitraloz, një përforcues grushti, një thik dhe 7 karikator. Provat u dërguan në Institutin e Policisë Shkencore në Tiranë për t'u ekzaminuar nëse janë përdorur në ngjarje kriminale. Gjithashtu po hetohet nëse vetë zyrtari bashkisë Elbasanit, Gentian Duka, është implikuar në ndonjë ngjarje kriminale dhe për të zbardhur motivet e mbajtjes në banesë të armëve. Ndaj 44 vjeçarit Duka rëndon akuzat mbajtje paleje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit, si dhe prodhim, mbajtje, blerje apo shitje paleje armëve të ftohta.